Mirëmëngjes dhe mirë se vini të nderuar teleshikues, me mua Besardiat Saj do të jeni deri në orën 8:30 në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do nisim fillimisht me titujt kryesor të gazetave, përmes të cilave kemi mundësi që të njihemi me aktualitetin politik dhe jo vetëm në vendin tonë. Si çdo ditë tjetër, e përditshme e parë që hap gazetat në Report Televizion është shqiptarja.com, e cila sot hapet me këtë kryeartikull 10 pikat e errta, gazetari trallton babalen, investigova unë, përgjimin e bëri ai. Ky është titulli kryesor i kësaj gazete të nderuar teleshikues për ditën e sotme. Gazetari Jetmir Oldashi dhe dëshmitari X përgënjeshtrojnë njëri tjetrin për regjistrimin e bisedës dhe kontaktin me Partinë Demokratike. Të tjerë tituj nga kjo çështje: pse gazetari Oldashi e mbajti 4 muaj përgjimin, Rama Bashës nxjerr nga llumi sa më shumë nga këta xhavahir. Basha, Rama Xhafaj po mbulojnë veprat penale të Agronit. Në faqe 2, 3, 4, 5, 6 vjen ky shkrim për ditën e sotme. Së bashku me gazetën shqiptarja.com vjen edhe suplementi Rilindasi. Motra tone, kryevepra i takon Hidromenos, Mustafa Rapi është dashakeqës. Replika e piktorit, një përgjigje rreth hamendësimeve mbi veprën e Hidromenos nga Pjerin Sheldia. Shakespeare im, profesor Besim Qori, aktori pa njohur i viteve 30 nga Sadik Bejko. De Gjeluli u vran nga pushtuesit serb pa pasur gisht Gjomarkajt nga Ndue Dedaj. Shkrimet cilat keni mundësi t'i lexoni tek Rilindasi për ditën e sotme. Analiza nga Fatos Çoçoli, shtetari Xhafa dhe zbatimi i ligjit. Sqarimi në publik i ministrit të brendshëm të sotëm më bindi si qytetar se ky në punës i lartë i shtetit nuk e ka shkelur ligjin. Kjo është kryesorja dhe ja vlen të mësohemi nëse duam të jemi qytetar të përgjegjshëm, që t'i shikojmë ata që na drejtojnë vetëm nga filtri i zbatimit të ligjit, vijon në faqen 4. Këndi ekspertit Fadil Kepi, kur përfitojnë pension suplementar arsimtarët. Eksperti sqaron në Report Televizion problematikat e pensioneve, pedagogëve me titull shkencor, si u llogaritet pensioni në faqen 11. Shqiptarja 60 vjeçe killere me pagesë qelloi kirurgun italian në Nebir u paguan 5.000 euro nga vllai i mjekut për ta vrarë në mënyrë që t'i merrte pasurinë. Ngjarja në Itali, detajet në faqen 10. Kemi përfunduar nderuar teleshikues me të përditshme shqiptarja.com, ndërsa do të shohim titujt kryesor të gazetës Panorama. E kemi tashmë këtë të përditshme në ekran, si do të llogaritet taksa e shtëpisë familjet që do të paguajnë më pak. Intervista flet drejtori i taksës së pasurisë, kur mungon sipërfaqja për shtëpitë para 93-shit, taksa do të llogaritet për 70 metër katror, një material i cili vjen në faqen 5 të kësaj gazete. Shohim të tjera detaje. Korç nis hetimi pas akuzave të familjes për dhunë nga policia, vrasja në komisariat, kamerat zbulojnë 2 efektive që hynë në qelin e 27 vjeçarit. Ky shkrim shoqërohet edhe me 2 foto, pikërisht foton e viktimës e neaftoi dhe protesta e zhvilluar në Korç për ngjarjen e rëndë të ndodhur. Përgjimet e trafikantëve të vizave merrnin porosi nga Maroku. Bisedat e plota vinë sot në faqen 7 të kësaj gazete. Universiteti Diplomacia Publike luarasi mbledh të rinjt e Ballkanit në një material që vjen në faqen 8. Gazetari rrëfen si e përgjoj Agron Xhafajn, kam edhe materiale të tjera të papublikuara. Gazetari Jetmir Oldashi tregon në takimet me Veliun dhe përgjimin e vëllait ministrit, reagojnë Rama dhe Basha. Ndërkohë që në foto, shikues nderuar, kemi mundësi të shohim gazetarin Jetmir Oldashi, Albert Veliun, dëshmitarin X të Partisë Demokratike, dhe Agron Xhafajn, vëllain e ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Vath në vesh nga Edmond Tupja Ministroza. Një virus i frikshëm ka nisur prej kohësh të shfaqet në gjirin e të rënditur të qeverisë son, një virus në zanafill të një tip viroze që ka mundësi të hyjë në historinë e mjekësisë politike me emrin Ministroz.
Dy ministra janë viktimë të saj, dy ministra të brendshëm, të cilët po gjallërojnë, madje po eksitojnë së tepërmi ekranet dhe gazetat, bisedat dhe kundërbisedat, mendjet dhe hamendjet e shqiptarëve, ndjenjat dhe parandjenjat të tyre brenda dhe jashtë vendit, vijon në faqen 21. Leksioni ambrozjas nga doktor Zuluftar Bregu, vijon në faqen 21, materiali i plot në lidhje me këtë çështje. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Panorama, shikues të nderuar, do të shkojmë së bashku tek një tjetër gazetë, Shtrada e të përditshmes Dita, e cila sot hapet me kryeartikullin për jetëmirin. Letër e hapur gazetarit që mori përsipër përgjegjësinë dhe autorsinë e përgjimit të vëllait të ministrit Xhafaj me bashkëpunëtorin Nix. Disa pyetje mbi rrëfimin e dieshëm nga selia e Partisë Demokratike dhe investigimin që ka bërë ai në Vlorë. Ka pasur përgjima, po janë shpërvjedhur fjalë për të ndërtuar një skenë të denjë për mafian politike. Pse gazetari me mbiemër të njohur në Partinë Demokratike këshillohet të mos ultojë në dipmeshi, pse shteti duhet ta marrë në mbrojtje që sot dhe pse ata që e futen në këtë lojë të rrezikshme shumë shpejt mund të lajnë duart me të. Detajet dhe analizat nga faqja 2 pra deri në faqen 5 nga Bedri Islami. Të tjera materiale, Pablo Escobar, mbreti i kokainës, hynë legalisht në Shqipëri. Për herë të parë larg hiperbolizimeve dhe binteve, i biri i Escobar nëpërmjet një libri prej gati 500 faqesh sjell historinë e vërtet të atit. Nga Zuluftar Hoxha në faqen 20. Në brendësi keni mundësi të lexoni Fai Konica, Gjoni i Krujës dhe 2 romane të panjohura nga Entela Resuli dhe Dasma e Shekullit, çfarë ndodhi në dasmën e Harryt me Meghan. Flitet pra për dasmën e çiftit mbretëror në Britaninë e Madhe nga faqja 12 deri në faqen 18, të gjitha detajat. Dokumente dhe fakte, 45 vjet nga revolta e Spaçit, ekskluzive nga Maringlen Kasmi. Hidhet dritë për herë të parë mbi historikun e burgut, protagonistët e revoltës, numrit të burgosurve, puna që ata kryenin si dhe roli i sigurimit të shtetit. Babolja i Vlorës me ekspert hapu dhe të futem nga Erbenduka në faqen 6, ese Çehoviane, Stina e pamoshe dashurisë nga profesor Nasho Jorgaçi në faqen 16. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Dita për sot, të pasqyruara në faqen e parë. E lëm pas për të shkuar tek një tjetër e përditshme, radha e gazetës Sot, e cila hapet me titullin e madh: Protesta e opozitës, Fatos Klosi dhe Petro Koçi do të festojnë gjakderdhjen e zgjedhjeve të 26 majit 1996. Populli nuk gënjehet më. Në foto pra shohim edhe ish kreun e Shërbimit Informativ Kombëtar Fatos Klosi dhe zëvendës ministrin e mbrojtjes Petro Koçi, Spartak Ngjela, më 26 maj 1996, Partia Demokratike mori goditjen përfundimtare, protesta kaos e humbur. Basha mbledh krerët e degëve për protestën e 26 majit, urdhër të mos mbajnë shpresat tek LSI, baza e pakënaqur me reformimin e partisë. Paloka, Polo dhe Shehu shesin apartamentet, Saljani blen makinë 25 milion lek, Aldo Bumçi fiton 36.000 euro nga Qirat. Këto pra janë disa detajet të tjera cilat keni mundësi t'i lexoni sot në të përditshmen me këtë emër, ndërsa dalin dokumentet, Jasi Basha ofroi garanci në 2008 për ekstradimin e Iset Haxhis, i premtoi Strasburgut rihapjen e dosjes Hajdari në faqen 7. Partia Demokratike zbardh prapas skenat e përgjimit të Agron Xhafajt, gjithçka u realizua nga gazetari Oldashi, gati të dalë pjesa e dytë e bisedës. Partia Demokratike ka zbardhur dje prapas skenat e përgjimit të Agron Xhafajt. Në një konferencë për shtyp, kreu demokrat Ulzim Basha ka bërë publike dëshminë e gazetarit investigativ Jetmir Oldashi. Në faqen 4 vjen i plot materiali. Rama i përgjigjet të Bashës, Lulzim je zhytur thellë në lum, nxirr sa më shumë xhevahire dhe përdori kundër negociatave. Kryeministri Edi Rama duket se po përballet dhëm për dhëm me akuzat e opozitës në adresë të majorancës dhe qeverisë. Në faqen 5, detajet e plota. Milto Kutali, Kumbaro nuk e meriton të një tjetër mandat, ja çfarë nuk bëri në 6 vite si ministre.
Ministria e Kulturës mungesë transparencë dhe pakomunikim me artistët, një situatë që sipas tyre është shqetësuese duke akuzuar se mungon mbështetja dhe ndihma për teatrin. Prej kohësh Ministria e Kulturës është vënë përballë akuzave të artistëve. Në faqen 17 i plot shkrimi. Në faqen 19 keni mundësi të lexoni nga Zevgjoni, Shqipëria me talente plot, largohen sa po mbushin 18 vjeç se nuk shohin të ardhmen. Sporti shqiptar ka vuajtur si çdo fushë tjetër e jetës tranzicionin e thellë që po kalon vendi ynë, një tranzicion i shoqëruar me trauma në shumë disiplina sportive për shkak të dëmtimit të kushteve. Por ka edhe sporte që janë ripërtërirë pas vitit 1990 duke sjellë një rikthim. Komentet dhe analizat në faqen 14 dhe 15 nga Jorgo Mandili mbi drejtimin akademik. Në parashtesën e zotit Elmaz Ahmetajt, botuar në gazetën Sot të 17 maj 2018 në lidhje me arsimin, është cilësor se sa para viteve 90, pra vijon më tej ky shkrim, ndërsa Besi Bekteshi shkruan liria për t'ia kaluar diktaturës në marrëzi. Shohim së bashku edhe 3 shkrimet të tjera. Zbardhet pasuria deputetëve të Partisë Demokratike, Agron Sheha mbi 7 milion euro fitime, Halim Kosova blen makinë 33.500 euro, ja milionat e Berishës, Bashës dhe ish-ministrave në faqen 8 dhe 9. Arkiva e CIA-s Moska akuza Hoxhës më 1962 se mashtronte për rreziqet ushtarake ndaj Shqipërisë. Hrushov i acaruar me sulmet e Tiranës në faqen 11. Kriza në LSI, ja lista e deputetëve që nuk i binden kryemadit distancohen nga bashkëpunimi me Partinë Demokratike në faqen 6. Me ka shkrimë e shikues të nderuar, përfundojmë edhe me titujt kryesor të gazetës Sot për këtë ditë të diel të 20 maj. Do të shohim së bashku faqen e parë të një tjetër të përditshme dhe është pikërisht radha e gazetës Tema, e cila hapet me kryeartikullin kush e bëri përgjimin, Agroni, Babalja apo Jetmiri. Askush nuk mban përgjegjësi për audio përgjimin në faqen 4 të kësaj gazete për ditën e sotme. Rreziku rus, Rama mund të na ofrojnë havjar, por Evropa është feja jonë në faqen 3. Suplementi i përditshëm, Antena brenda familjes, Carmina e shqetësuar nga dasma e princeshës angleze. Si shpëtoi Shqipëria borxhit $7 miliard të perandorisë osmane në faqen 10 dhe 11. Shohim së bashku të tjera shkrime me robaze sjell nga përgjues në përgjurues. I vetmi detaj që bashkon historinë e stisur të çështjes Xhafaj është se askush nga personazhet e filmit nuk merr përsipër përgjimin. I pari që u distancuan nga përgjimi ishte Lulzim Basha, sapo Edi Rama deklaroi se ka siguruar një provë shkencore se gjithçka është montuar. E nxori menjëherë në ekran Babalen në faqen 8. Spartak Gjela sjell shkrimin ku po shkojmë ne shqiptarët aktualisht. Ku po shkojmë ne shqiptarët aktualisht pas të dyshim drejt Bashkimit Evropian. Korrupsioni është pengesa drejt Evropës, tani është i mundur, sepse aktualisht shqiptarët e kanë fituar luftën me antishqiptarët shekullor që janë përpjekur të errësojnë dhe të deformojnë historinë e Shqipërisë. Përparim Kabo shkruan Enea shkoi në ndhe për turpin ton. A e lindi në vitin 1991 ose në vitin e parë të erës së re, erës demokratike. Kur ishte fëmijë për të shkuar në shkolla, i pa vitin tjetër të tmerrshëm, vitin 97, vitin që pasuroi një palë dhe fundosi popullin. Ata që zhvatën në atë kohë u bën biznesmen, thot Kabo në faqen 9. Ardit Rada sjell shkrimin rëmuja e kalkuluar në Partinë Demokratike me bashkëpunëtorin X. Tashmë bashkëpunëtori X ka një emër dhe një fytyrë, është Albert Veliu, një ish skafist dhe trafikant i cili është vënë në epicendër të audiopërgjimit të vllait të ministrit të Brendshëm Agron Xhafaj. Lulzim Basha nxjerr gazetarin e audiopërgjimit, ju drejtova Partisë Demokratike pasi ajo po lufton drogën dhe një pyetje për lidhjet e tij me Alibejin dhe Saljanin. Lulzim Basha ka nxjerrë në deklarat për shtyp dëshminë e gazetarit Jetmir Oldashi, i cili tha se ka investiguar lidhjet e vëllait Fatmir Xhafës me një trafikant droge të dënuar disa herë me burg në faqen 4 dhe 5.
Si përgënjeshtron Babalja gjatë intervistës gazetarin që gënjen trash dhe del blof me vetë fjalët e tij. Gazetari i Partisë Demokratike Jetmir Oldashi ka thënë se regjistrimi i bisedës mes Agron Xhafaj dhe Albert Veliut është bërë nga ky i fundit, por në mënyrë qesharake, në intervistën që ai vetë i ka bërë Veliut, ky i fundit thotë se përgjimi është bërë nga vetë Agron Xhafaj në faqen 5. Në faqen 7 të tjera materiale, goditja e 4 të Deas ndaj mafias shqiptare, drogë dhe banane edhe në Belgjik, kapet 313 kg kokainë. Deja ka dhënë goditjen e 4 ndaj mafias shqiptare të kokainës, duke arritur kështu që të kapë një grup shumë të fuqishëm që vepronte në Belgjik dhe Holand. Me këtë shkrim të nderuar televizionistë, përfundojmë me titullit kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme. Shohim së bashku faqen e parë të një tjetër të përditshme, rradha e gazetës Koha Jon, e cila sot hapet me krye artikullin për pas skenat e sulmit ndaj ministrit Xhafaj. Fatmir Xhafaj përgjigjet moralisht, politikisht dhe penalisht vetëm nëse vërtetohet nga drejtësia se i vëllai është marrë me aktivitet kriminal të drogës nga ditët që Xhafaj ka filluar ministër, duke shfrytzuar apo bashkëpunuar me policinë e shtetit. Rama dhe Partia Demokratike janë një. Kush nuk e kupton është thjesht një qorr ose një i paguar ose një njeri i lesht. Ata punojnë bashkë, kanë kapur bashkë shtetin, i japin siguri të plot njëri tjetrit, mbrojnë njëri tjetrin, garantojnë ekzistencën e njëri tjetrit dhe alternimin e ndërsjell në pushtet. Partia Demokratike dhe Rilindja edhe në çështjen e Xhafajt janë bashkë, ka deklaruar dje ish deputeti socialist Koço Koklima. Të tjera shkrime, kryeministri Rama lulëzim zhytu thellë e më thellë, unë po pres të flas drejtësia, Ilir Meta, institucionet dhe shoqëria të mbështesin fëmijët në nevojë. Shohim në foto edhe presidentin e Shqipërisë dje gjatë takimit me fëmijë dhe të rinj jetim në kuadër të 20 majit, e cila njihet në Shqipëri si dita kombëtare e jetimëve, ndërkohë në faqen 24 keni mundësi ta lexoni të shkrim. Mbytja e një qyteti nga gjetë ndoj, shqiptarët dhe barbarët. Editorial, baza e Partisë Demokratike, më 26 maj rrethojmë kryeministrin ose nuk vim në protest në faqen 2. Kritikat, Partia Demokratike sulmon Muftiun e Tiranës se nuk kritikon Ramën për drogën. Reagimi, Vasili, kryeministri po mashtron të ndiqet penalisht, ndërsa opinion nga Spartak Ngjela, ministri Xhafaj u sulmua nga të korruptuarit në faqen 7. Kjo ishte Koha Jon edhe për ditën e sotme me të gjithë titujt kryesor të saj, ndërkohë ne kemi mundësi që të shohim edhe faqen e parë të gazetës Panorama Sport, pra duke lënë kështu pas edhe të përditshme politike dhe duke fokusuar tek ato sportive. Rekord Qokash superiore është një teatr total, ky është titulli kryesor. Humbjet në mod për Skënderbeun, luftëtari i shpërblen me një gol të solles, ndërsa Kamza i hap krahun vllaznis, vlonjatët i dorëzohen Partizanit. Dy trajnerë refuzojnë të flasin Shkodranët Tironi me arbitrin bëj një gol për ne. Flitet pra për kategorinë superiore, ish trajneri i Vllaznis, Luçi Estrad me Kuksin. Teuta i bën 6 gola Lushnjës, gjyla lojtarët donin të dilnin nga fusha. Në javën e 35 të kategorisë superiore janë luajtur Kamza Laçi 1-2, Flamurtari Partizani 1-2, Vllaznia Kuksi 2-1, luftëtari Skënderbeu 3-1 dhe Teuta Lushnja 6-2. Nga faqja 2 deri në faqen 10 vijnë të gjitha detajet. Veleqiku në të parën shkumbini rreh arbitrin, Koplikasit fitojnë finalen e vitit, Peqinasit grusht gjyqtarit në fush. Veleqiku ka bërë surprizën dje në Stelman Stërmazi përballë shkumbinit në ndeshjen play-off, duke fituar dhe duke u ngjitur një kategori më lart. Edhe pse Peqinasit ishin të favorizuar, Koplikasit besuan deri në fund dhe realizuan ëndrrën e tyre me një gol të shënuar 10 minuta nga fundi në faqen 12 e lexoni këtë shkrim. Në faqen 11 keni mundësi të lexoni Tirana Zemaria Halili shkon në shtesë, tjetër takim të hënën, ndërsa shohim së bashku edhe disa tituj nga futbolli evropian, Serie A, Lazio Inter drithërima për Championsin në faqen 14 dhe 15. Gigi Buffon përshëndet me lot dhe fitore në faqen 16. Kovac bëhet armik i merr kupën Bayernit në faqen 17,
FA Cup, Conte e mbyll me fitore, Mourinho me 0 tituli, ndërsa në faqen 17 keni mundësi të lexoni Gattuso bëj 30 km në këmbë për vendin e 6 në faqen 15. Me të përditshme Panorama Sport, përfundojmë shtypin e ditës për sot në ekranin e Report Televizion. Ishin këto titujt kryesor të gazetave të nderuar teleshikues në këtë pjesë të parë të emisionit, ku kemi parë së bashku gjithçka se çfarë do të ndodhur në politikën shqiptare, por jo vetëm, sigurisht që një pjesë e madhe e diskutimeve ka qenë çështja e Xhafaj. Tema që kemi shtruar për ju ditën e sotme në hapësirën e telefonatave është rrezikojnë pra çeljen e negociatave pikërisht akuzat dhe protestat e Partisë Demokratike për Qeverinë. Ky është sondazhi i ditës së sotme përmes të cilit ne presim mendimet tuaja në numrin e telefonit i cili është i shoqëruar poshtë ekraneve tuaja gjatë gjithë kohës që ne flasim së bashku. Sigurisht akuzat e bëra nga Partia Demokratike dhe për më tepër dërgimi i audiopërgjimit tek të gjitha emailet dhe adresat personale të parlamentarëve evropian ka bërë që shpeshherë Partia Socialiste të hedhë akuza në drejtim të opozitës, duke thënë se po lobon fort që në qershor Shqipëria të marrë një përgjigje negative për negociatat. Kemi telefonatën e parë për sot. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonjë, përshëndes. Cili është mendimi juaj për temën? Ju përshëndes. Ule pak zonë televizorit. Për sa i përket temës që diskutohet tash një javë që ka hi, dhe ja trazu gjithë popullin nga ana e këtyre gjërave që po ndodhin, po. Bëjnë partit politike. Po. Unë po tisha mu bani gjithë me tanë popullin dhe i bëja thiri Lulzim Bashës. Po. Jo në kuptimin e keqë, se këta janë të zhvillu një politikë armiqësore ndaj njëri tjetrit, por do i thosha të bahana gjithë bashkë si popull, të lanë të gjerën me një anë, sa ta gjitha sajime kush ka një fëmijë i vogël e kupton ç'është, sa jesë ati personit, Po. por të bënë tanë bashkë një trup i vetëm, mos pengojmë qeverinë që të shkojnë të marrin pakten në të hapet negociata me BE. Se këtë pret populli shqiptar, edhe unë do i baja thirrje politikës djathtë, pra opozicës, tullet me kamën tokë, edhe sikur po thona mund tjetë një diçka, ullë me kamë tokë Lulzim Basha, shifë se nuk janë asnjë ata shok të Partisë Demokratike që ishin e që e kam themelu, përveç Berisha edhe Basha që po i fusin zjarrin vendit tonë. Zonjë, mendon se gjitha këto gjëra që po ndodhin mund të ndikojnë në hapjen e negociatave pra? Patjetër, si nuk ndikon. Kur flet një i familjes keq për familjen tane, si mund e tjetri me besu, thot ka një familje keqe. Pra, kjo ndikon shumë, ai që ka një çik tru edhe me besu, me mendu, kështu del. Pra ne do i kisha thënë Sali Berishës, Lulzim Bashës, e gjithë aty në pasuzve ti që dalin atje si me kanë manikina në skenë, edhe bisedojnë, tulen se Berisha e Lulzim Basha mos harrojnë, Berisha i ka ba aq dëm të mas popullit shqiptar, sa vetë popullim duket nuk ashtë në gjanje me kuptu, edhe duket se kanë harru. Sa është gjithë populli pa punë, ku ashtë faji? U shkatërun në fabrika, kombinate, uzina, hajde me mi sa ka, 97 ma që javuni ka pakun krejt, kërkojnë këta vritën, si mos vritën, populli shqiptar nuk qarmatoset kur ma. Se gjithë kush ka urdhra? Unë të falenderoj që u bëre pjesë në kuptimin që të lëm hapësira dhe telefonuesve të tjerë. E dyta, edhe Lulzim Basha, unë mund të kishtë arturp me ba propagandë në të farë mënyre, kur unë isha një ministre e mërënshme, edhe mes bulevardit më vranën 4 persona. Ko shëndzit të ishe ministre i mërënshme zotri. I ka që kisha unë me thanë, dhe i baja thirrje popullit. Për të shtunën që thot me rrethu ministrinë e këto, unë ja për me mbrojt, unë nuk mbroj asnjë politikan. Ai që e meriton. Por mos bajnë rëmuja me destabilizu popullin shqiptar. Se jena boll që orientum, jena boll që rëditun, boll halë ka ky popull. Faleminderit zonjë që u bërë pjesë e... Ju faleminderit edhe ju. Mirë të gjofshim, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit dhe ndave me ne mendimin tuaj në lidhje me këtë temë. Në fakt është pikërisht një mesazh i cili vlen për politikën shqiptare në këtë moment që jemi duke folur. Pra të punojnë gjithë së bashku, të paktën derisa të marrim një përgjigje pozitive për hapjen e negociatave, të lëm
paktën në sytë ndërkombëtarëve problemet tona të brendshme në mënyrë që populli të ketë mundësi të ecë përpara dhe të mos dëgjojë të njëjtat retorika për 27 vite me radhë, ndoshta edhe për shumë vite të tjera. Mirpresim një tjetër telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Këto problemet nuk i bënë ky Lulzim Basha, po i bën lidhje që i bën me vendet që janë kundër Europës. Që është kryeministri lidhet me vendet që nuk e don Europa më lidh. Po. Edhe në këto janë problemet e Europës. Nuk janë problemet e mërësme. Mirë, e qartë zotri, falenderojmë që bërë pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne, edhe pse shkurtimisht mbesim në kontakt drejt për drejt me gjithë teleshikuesit që po na ndjekin për të pritur të tjera telefonata në studio drejt temës që është e afishuar, por po ashtu edhe drejt numrit të telefonit. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim vetëm pak çaste. Mirëmëngjes zotri. Përshëndetje zotri. Atëherë mendimi juaj për temën. Për të mendimi është ndikon shumë, ndikon. Po. Për një qytetarës. Prandaj unë me doj bajthirë, unë jam një votues i djathtë. Po. Edhe doj bajthirë zotit Basha, unë nuk e ndjek më, sepse vazhdimisht kjo do destabilizim. Edhe Berisha edhe Basha, unë nuk e ndjek më mbrapa më. Bodë kemi ndjek. Shkojnë atje, u futëm çadër bam, fundit nuk u bë ajo që dëshirojmë. Unë nuk e ndjek ma. E qartë, zotri, unë të falenderoj për mendimin që ndave me ne në studio, të ndëruar teleshikuesi duke pritur telefonatat e drejt për drejt, drejt numrit i cili është i afishuar në lidhje me temën a e rrezikon hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, protestat dhe akuzat e Partisë Demokratike për qeverinë. Mendoni se të paktën në këtë fazë që ndodhet politika shqiptare në një udhkryq drejt të ardhmes që është Bashkimi Evropian në një farë mënyrë dhe të shkuarës që është diktatura dhe të tjera problemet Shqipërisë, a mendoni se duhet që të ketë një bashkëpunim të brendshëm të politikës? Mirpresim një tjetër telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi im për temën është që patjetër që e rrezikojmë negociatat në BE, me këto protestat e Bashës. Kam të drejt morale këtë njerëz, si Sali Berisha që shkatroj me themel këtë vend. Çfarë nuk i ka bërë këtij vendi? 97 me prishi fabrika, uzina, nuk la gjë pa bë. Hedh gurin e më qef dorën, është Lulzim Basha. Lulzim Basha vodhi rrugën e kombit. Rau 4 veta në bulevard. Pse nuk dha një llogari atje në parlament të ngrihet e të flasi? Po flet për vllajën e Fatmir Xhafës. Ore, si Fatmir Xhafa, si Tahiri, çfarë janë, në qoftë se janë marrë me drogë, mua s'm kanë marrë as i lek, as mua, as popullit. Dhe që me drogë është marrë Berisha me Lulzim Bashën, se e kam pas Lazaratin si bankomat atje, si bank merrnin lekët nga Lazarati. Çfarë fytyre kanë këto njerëz? Po. Pastaj ngrihet Monika Kryemadhi dhe ai budalla i Petrit Vasili. Monika këtë vit ju e dëgjut shumë mirë që tha janë 6 apartamente që ka shit Monika dhe 160 milion lek që më thonë për fëmijët. Ku i gjeti këto lek? Kur i vjen kaq keq asaj për popullin, këto 6 apartamente pse nuk i dhuroj? Pse nuk i dhuroj? Po le pasurinë e madhe që ka, ngrihet atje kanal më kanal televiziv del edhe flet. Unë nuk e di çfarë fytyre ka ajo femër. Si s'ka turp, ajo kërkon të vinë në pushtet me dhunë. Po i shoqja asaj nuk doli me zë dhe me figurë. Nuk e di unë se çfarë njerëz janë të paftyr këto. Del ai thot do bëj protestë. Po kush i shkon protestë? Ai mbledh ato alabakët, ato malokët, pa buksat i mbledh atje. Edhe shkojnë bërtasin ta pavëmbë që dalin atje në televizor. Si vjen turp, si vjen turp, o Fatmir Xhafës si hajnë byfën. Zonjë, të lutem të tregojemi etik me komunikimin, përshëndesim zonjën që ishte
e pranishme, por nuk lejojmë kurse si që të thyet etika televizive, sidomos në këtë orar kur na ndjekin shumë teleshikues të gjitha moshave. Kërkojmë mirëkuptimin tuaj, nuk është as tregues zgjuarësie, as tregues edukate, as gjë tjetër nëse thyem apo përdorim fjalë të pista kundrejt një personi. Mjafton që të japim mendimin tonë të drejtë dhe pa ndërhyrë, sepse në çdo lloj momenti që një telefonues tjetër do të tentojë të përdorë fjalë të pista, sigurisht do të ndërpritet menjëherë telefonata dhe mund të ketë edhe masa të tjera sabotuese siç janë moslehimi për të marrë pjesë më në këtë emision. Kërkojmë ndjesën e gjithë atyre që po na ndjekin dhe respektojnë këtë program. Presim një tjetër telefonat. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes, mund të flasim? Po. Mendimi juaj për temën? Po, temën është një temë e drejtë, e fakt që duhet të shtrohet dhe duhet të japit mendime gjithë shqiptarët. Po. Patjetër që opozita të bashkëmat kuptosh se mos të hapen negociatat. Sepse hapja e negociatave do të sjellë një drejtësi në Shqipëri. Po. Që opozita këtë gjë nuk e do. Kush do e doj? Do e doj Berisha? Do e doj Luli? Do e doj Monika? Të tre këta persona kanë frikë nga drejtësia. Po. Edhe bëjnë thirrje këta që ka Edi Rama prokurorin, ka Edi Rama drejtësinë e gjithë. Jo, drejtësinë e ka Bashkimi Evropian, e ka dhe Amerika. Janë ata që investojnë, janë ata që drejtojnë, janë ata që po ndjekin gjithë atë vettingun aty. Po. Ndërsa opozita e djathtë është mësuar. Gjithmonë ajo kur ka humbur pushtetin e ka marrë me luftë. Ra në 97-a, ra bëri 98-ën. Erdhi më mbrapa, bëri Gërdecin, bëri atë 21 janarin. Janarin, po. Dhe tani prap kërkon të vijë me luftë në pushtet. Çfarë bëjmë? Janë shqiptarë, ata janë shqiptarë. Janë shqiptarë, po lëmë se negociatat nuk janë as për Edi Ramën, po janë për gjithë ne shqiptarët. E qartë, zotëri, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Falenderoj dhe juve, shëndet. Shëndet e mirë. Mirë dëgjofshim. Falenderojmë, përshëndetemi me zotërin që ishte i pranishëm në studio me zërin e tij. Shqipëria në qershor pra është përballë një rrugë të rëndësishme siç është ajo e Bashkimit Evropian, por që duket se për disa arsye të ndryshme negociatat edhe mund të rrezikohen. A është Partia Demokratike njëri prej këtyre rreziqeve apo fajtorëve me denoncime të gjitha faktet ose argumenta që është duke bërë publike gjatë këtyre kohëve të fundit? Kjo është tema për cilën presim mendimin tuaj gjatë ditës së sotme. Telefonata tjetër ka mbërritur në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes. Mendimi juaj për temën? Mendimi im është se mua më bën shumë përshtypje se të tëra ata që dalin aty, dalin në katër qeverisë, vetëm për krajin qeverinë. Edi Rama, të mirë Edi Rama ka qykulluar që nga ku ky para 45 vjetësh vushi parlamentin me gjithë kriminellet, vuri kryetar bashkie, ta njerëzit që ishin marrë me krime jashtë Shqipërisë, edhe të Edi Rama na të beka se kur pas ka rënë nga qeli, se kur që nga ti vafër, se kur ky puno ka për poplin, ky s'ka mbajtur asnjë lloj premtimi më buri dhe jo. Ky kur erdhi në pushtet tha, jo që do ta edhista, po do ta ulë shpintin e energjisë. A se pëll poplin, a se bën, dela dy bën teatr, thot të jap llogari dhënie thot me poplin. Me këtë popull i llogari dhënie, me administratën e vetë që ka aty. Për çesh ky popull po. Edi Rama po bën gjithë atë në shtorel. Sa i takon temës, mendoni që rrezikon hapjen e negociatave me bëhen protestat, akuzat që po bën Partia Demokratike, denoncimi që po bën qeverisë tek ndërkombëtarët? Mos na fut njerinë në Evropë me të korrupsion që ka Shqipëria, zoti gazetar. Rekomandimi është bërë tani, shpresat janë. Po shpresat janë, po me këtë korrupsion që kemi ne këtu, edhe me këtë fukarazak, edhe me këtë shëndetësi, me këtë drejtësi, nuk të fut njerinë në Evropë. Duhet të plotësosh kushte. Si çfarë kushte ka plotësuar ai? Kush ka bërë këta njerëzit? Kështu nuk zgjidhet një javë. Të vajnë të ime ka në tokë. Po. Se vlaj familë gjatës dhe me zedhe me figurë atje,
Edhe thonë që ka që sajuar, thonë. Po kjo është popull të të themën, kjo do vetëm qeverin, ta vetëm për krajnë qeverin. E qartë. Se kur opozita del, do të bëjnë një protesta, një mos të dali. Për dali, i qatë keqe ke nga protesta. Që një të keqe, s'ketë të keqe. Mirë, e qartë zotëri, të falenderoj për mendimin që ndave me ne në studio, mi presim edhe një tjetër telefonat të mbërritur drejt për së drejti. Kërkoj sigurisht me kuptimin tua që temi sa më konciz në atë që duhet temi për të lënë hapësirë edhe telefonuesve të tjerë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjesi. Mendimi juaj për temën është? Për sa i përket negociatave, ato s'janë as për PD-n as për SPS-n. Janë për shqiptarë. Po. Dhe një pyetje kisha për Sali Berishën edhe Lulzim Bashën. Ti pyetjen bëje, po nuk premtojmë përgjigje. Po. Fatmir Gjafa nuk ka pse t'japi llogari për vllajin, sepse Luli dhe Saliu nuk kanë dhënë llogari për vete akoma. T'japi llogari Luli dhe Saliu, pastaj të futet Fatmir Gjafa dhe Sajmir Tahiri. Kaq kisha. Mund më kthesh në përgjigje? Përderisa bëre për Lulzim Bashën dhe Sali Berishën, pak si e pamundur duket. Gjithsesi unë falenderoj që bëre pjesë. Faleminderit që bëre pjesë e këtij emisioni dhe që ndave me ne mendimin edhe pyetjen. Presim një tjetër telefonat pa humbur kohë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, gazetar. Mirëmëngjesi, zotëri. Cila është tema e ditës sot? Tema e ditës sot, a e rrezikojnë hapjen e negociatave, protestat dhe akuzat që Partia Demokratike po i bën qeverisë? Zoti gazetar. Po. Nuk do të fundoj asnjëri. Dhe bën mirë ta bësh. Po shqiptari i madh i vogël ku shkon e vesh, moshën 3 vjeç e nalt, dhe moshën 100 vjeç ashtu po vëset ranat të propagandën e djerën. E djerën më nga ditë e porë. E ditë e sot me të qelë njësi, me të qelë të tamarën, në qësë të nuk ashtë popullë shqiptarë, i menqër mos më rrën në vitë e ti. Po. Kurse përgjithëm për Sali Berishën, në qësë të kanë të shti populli, shkojnë për adrejtësisë, sikur çdo shqiptar i në funksionashtë. Po. Nuk mund t'i them rranë, kur një njëri për dritat, më i thjeshti, shkojnë për përgjegjësisë. Po. Shikoj mund t'i një popull shqiptar mos me zgjedh një ministër mënshëm të ngjitur me korrupsion e me drogë. Ashtë të mujtën e një gazetar, një shqiptar i thjesht i bjen haftas, me zonë me figurë edhe i thënë dhe se kësaj nuk mund të besoj. Se Fatmir Gjafa në shtit e tjenë shumë njëri mirë e mëshëm, po lufta e kanabasit antidroga si e ka nisaj me policinë e thjesht, nuk mund dëbimet e saj vesi se ka dhënë në tënë. Po. Për që është me zëtë haqisë. Me të papa. Përse, ka gjështë kush, për pasën e Azam Hajdorit, dhe shkojnë gjithë pedeja e peseja, po në kohën që avë Azam Hajdorit, 2 atentate ju kanë bërë, prej të pëtërës Partisë Socialiste, prej kriminelleve Partisë Socialiste. Nuk ka mundësi me thonë e prau Salia. Ata me fotosnane me kanë bërë. Me fotosflosin se afoni kshikut e del fotosflosin e ba, lap atë. Të ljuhet zezat e vetë, dhe delin i pori, fotosflosisi, ka përgurëshaj sfera këta. Ashtë të rënë. E qartë, zotëri. Edhe diçka të fundit nuk e di për ta mbyllur? Për të fundit, në që se e gjëra, ma nuk e gjekë, Fatmir Gjafën, se dhe ta bojnë dërheqen vetë moralisht. Sa është një gjënë, sa është bëtë tonë Shqipënia a lështërë me kanabës, ku ka me të relata, Shqipëria jësë ashtë të nështi, si njëri i kesh po lufta kundër korrupsionit e antidrogës që ka shpallë vetaj, e që japin dërheqen, edhe ma kesh është. Kush është i lëshëm, le shkojnë demonstrat, ajtë që dëllë e dërëmën, të në shpi, ajtë se dëllë rezimin e ti, dëllin e të protestojnë.
E qartë zotëri, unë të falenderoj që bërë pjesë e këtij emisionit, ndëruar teleshikues, përshëndetemi edhe me zotërin, mirëpresim të tjera telefonatat të mbërritura në studio drejt për zotëriti drejt numrit i cili është i afishuar poshtë ekraneve tuaja për temën a e rrezikon hapjen e negociatave, akuzat dhe protestat që organizohen Partia Demokratike prej sa kohësh. Një tjetër telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Më dëgjon mirë? Po, të dëgjoj shumë mirë zotëri, përshëndetje. Ashtu. Nuk mund të bësh krushim me një familje që rrihen me drutësi familjar për ditë. Kështu që edhe kjo ndikon shumë bile. Ashtu. Po, kjo e ka dhëna fillën sa heri mblidhet litari Saliut, radhën e parë kur thirrës djalit tia për qezin, ngriti çadrën. Tashi u ekstradua bodyguardi tia nga Turqia këtu, ngre problemin e Fatmir Xhafës për të hedhur një typ naj në popull, në drejtësi, në botë, për të humbur gjurmët, edhe djatha nuk do që të futet Shqipëria në BE, sa tjetë qeveria e majtë në pushtet. Kur të vete unë sot e në pushtet të hyni. Po kështu symë do të dhe, kur e mere djatha lufton e majta kundër BE-s, kur e mere majta lufton e djatha, edhe neve symë asë jenë në BE. Dhe në fund e pësojnë shqiptarët. Dhe në fund shqiptarët, nga do që ven, i rrahin me drut, i përzen, i persekutojnë, nuk kanë të drejta si gjithë shtetet e tjera, këto i heqim neve. Po neve jemi njerës që ikim as turmës, përse do vem atje neve në protest, për qa syje? Kja ben thirje Lulbasha. Për qa do vem? Shkarkojmë ate ka drejtësia, nuk e ka vete poplit bëj protest. Edhe kështu që unë ka mendimi që as njeri s'ka pse të veja tjetër, thoi ministrira, qeverira, e ku të dihun, se qa thonë ata. Pa ta, disa kryesori blejnë me lek, për t'i që protest, tjerë të gjenjej, tjerë të janë halëgjinj, edhe ven atje kujtoj se do fitojnë nga proteste bashkës. Kush ka fitoj nga proteste bashkës? Kush fitoj nga qadra? As njeri. Vetëm fitojnë ca sekser që monë ca pare atje dhe as gjithë tjetër. E qartë. Edhe këtë radhë, ja letë dhe protest, do bëjnë ham, një 2 orat e do iki. Mirë, e qartë, zotëri, unë të falenderoj që bërë pjesë e këti emisioni dhe që ndave mendimin tuaj me ne. Mirë presim të tjera telefonatat mbërritura në studio drejt numrit i cili është e afishuar gjatë gjithë kohës poshtë ekraneve tuaja, sigurisht me disa rregullat cilat tashmë i dinin, të mos fyeni asnjë person tjetër apo të përdorni fjalë të pista dhe një fjalor që nuk është i lejuar për një program mëngjesi, po gjithashtu edhe për shkeljen e etikës televizive, të respektoni afatin kohor dhe pastaj mund të flisni për çfarëdo gjë tjetër, absolutisht nuk keni asnjë lloj filtri. Mirë presim një tjetër telefonat, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Si ka mundësi ky Dirama, ky kaq smarak është. Kur shkon e kam njëku shumë herë me shumë takime, kur shkon popullon rrefe. Po. Jep mikrofon, thot, ngret një burr, thot, jo, ulet ti mikrofon jep asaj gruas. Jo, jep e ti asaj, tjetër telegraf i një burr. Ka smarak i kishte ky shash mat, jam demokrat, do të bëj domosdoshmë në Shqipëri. Ky kur i marrë ka smarak ta gratë, se bëhen popullsi në Shqipëri se prap nuk jam kundër, fen respekt do. Po ky telegrani i la mas dorë ky. Dhe grunë e fund kur e martu, kur u martuar martoi partia. Ka mos i ka respekt, ka ish bëlla për popullin shqiptar, se ky është maskara më shumë ashtë. Ky ha një populli shqiptar, mirë populli shqiptar, se si basha, si sada një tas han, një tas. Ta bën gati për mu fund Bashkimin Evropian, del sot ama bashkët punë. Sa të bën gati bashkë për mu fund me Bashkimin Evropian, i sot ama del për para kundër, që janë të korruptuar të gjithë. Ta e dini gomari, ta janë korruptuar të gjithë. Se janë kap nga korrupsioni. Nuk ka se me a basha, rama, ky tjetë më rrallë se pse njëri të gjithë. Të gjithë janë të kapë, kam të nga korrupsioni dhe. Si basha me rrugën, se a i Berisha në nësështatë, jemi si një skenare e ka rama, ta maj rama ti si një i prodelet pari. Kurse rama ka vetë, mrapa 12 vjetë në pushtet, ministrë kulture, kryeministrësit, ndekë nga shbaj i fëjkësushëm dhe fëmija së shetë të zdojë, të dhe gjithë stacion. Po. Gjithë të ta bëj fëjkësushëm dhe. E ka i të pa me të hishë, nësa, këtë pa me të nga ata të majmunat e ati, Himalajt.
Mirë, e qartë, zotëri. Faleminderit që bërë pjesë e këtij emisioni, ndërkohë që do të lexojmë vetëm për pak çaste disa prej komenteve të cilat janë në Facebook. Ju kujtojmë që në faqen e shqiptaria.com jemi live tek pjesa e emisionit, pra po transmetohet i plot emisioni për gjithë ju që nuk keni mundësi ta ndiqni përmes valëve të televizionit. Jo vetëm përgjimet, thot Riza Zubere, por gjithas zbulimet nga laboratorët e drogës dhe fabrikat Evropa e gjitha, po kush i kap tonelatat e drogës, Basha apo Evropa? Ky është një koment. Tos Kryezi shkruan ka fluks azilantësh mëzisi Siria, a keni turp me thënë këshu ky e degeneroi të popull. Besni Koçi shkruan protestet shkaku apo pasoja, ndërsa ka dhe një akuzë në fakt në drejtim tonë që thotë ju redaktorin në lejimin e zërit që shprehet, e kemi sqaruar disa herë që nuk ka asnjë lloj filtri, asnjë lloj ndalese të telefonatave, po kush nuk do ta kuptoj, le mos ta kuptoj. Ndërkohë Mendora Golli shkruan të keqen e këtij populli, ja kanë bërë politikanët pse se nisën vettingun nga vetja e tyre, se di populli kush e shet drogën dhe ngelen komunistët duke mbrojtur kontrabandistët. Bartyl Libra shkruan më vjen keq për shqiptarët, por është turp për politikanët shqiptarë se janë bërë hapur kundër Shqipërisë. Këto pra janë disa prej komenteve cilat janë në Facebook. Shikues nderuar, vazhdoni komentoni pasi herë pas here do t'i lexojmë për të gjithë ju bashkë me emrin tuaj komentin edhe në lidhje me temën. Ndërkohë shkojmë tek një tjetër telefonat e mbërritur në këtë momente në studio, një tjetër komunikim. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmëngjes zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Për sa i përket pengimit negociatave, po, unë mendoj që ma fajtora është qeveria se opozita. Sepse kjo ka të ndisur vendin në këtë gradë që jemi. Pa punësi, pa të ardhura. Edhe opozita është fajtore, po, pa i kryesori mbetet makrancë. Po. Diçka tjetër për të shtuar? Ju bëjmë thirrje të paktën qeveritarëve. Mendojnë një fije për popullin, se vetëm për vete. E qartë. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit zotëri dhe ndave mendimin tuaj me ne. Mirë presim të tjera telefonata në studio. Jemi diku të rreth 5-6 minutat e fundit të kësaj pjese të parë, kështu që nxitoni për të bërë pjesë dhe për të kontaktuar me ne në lidhje me temën që po diskutojmë sot. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotëri. Cili është mendimi juaj për temën? Tash ajo demonstrata që do bëjnë ata, mendoj protesta, se nuk e di ma do të jetë demonstrat, po e themi protest, po. Ore ata e bëjnë demonstrat, e bëjnë kur duash demonstrat, se janë të asho. Po. Tash unë t'jap një opinion, Sadiu dhe Luli e Iliri nuk e duan drejtësinë. Po. Tash ata thanë që ka shitur 7 shtëpie. Monika. Po. Po shkëllëzeni, ku i gjeti që ka bërë gjitha vilë që thonë bëm 5 milion euro vilet i dhe teku, që ka të shuar në qëra. Ku punoje? Prandaj këta nuk janë të interesuar se nuk duan drejtësin. Po. Faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit edhe juve që u bët pjesë e këtij emisioni dhe që diskutuat me ne. Këto janë shikues të nderuar mendimet e ndryshme të telefonuesve pra në lidhje me temën e ditës, disa shprehen pro, disa shprehen kundër kësaj teme që po diskutojmë, megjithëse e rëndësishme mbetet sensi i diskutimit dhe mirëkuptimit mes njëri tjetrit. Një tjetër telefonat në studio e mirëpresim tani. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Unë mendoj se pasajetës që bo Partia Demokratike. Po, të lutem ngrije pak zërin sepse dëgjohesh me vështirësi. Po. Tani Berishën mendoj që nuk duhen që Shqipëria të hyjë në be. Po. Të duhen vetëm rëmuj, duhen vetëm me shkatru të ndërë. Që që në ata demonstratë që në kohaj pasa, unë mendoj që dhe vetëm në situasi që po dhe humas shumë më shumë, edhe dhe dalë që hyjnë bërë një gjithë dhe tila. Që unë mendoj që Zapa, Ministri Zapa, është i përstanë që me një nëndën shumë mirë. A i përpunon në njëse në shpjetë, për vendosë të endin, që të të këj një drogën, edhe këto duhen të përkë të nëgjellë shumë, që Rëgjim Basa, Kali Benita,
kanë bon gërdesin, ishin njerënarët, janë 4 vetë me durmë gjeta në trotuar. 4 vetë me vëllata kanë qenë durmë gjeta. Si bëndi ka falsin të liberisë dhe si i Lugin Braqa. Dhe ka vramë me durmë gjeta, jashtë teritorit të kërë ministri. Edhe sot del ai burin njerë. Arajta, unë jam një gatonar në nga Terona, ke pas sësi dhe në këtë, të venin tim që nga në opozita venin tim që nuk do të shikujet të në bëjë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve që u bët pjesë e emisionit dhe që ndatë mendimin tuaj me ne. Shikues nderuar, mirë presim edhe telefonatën e fundit për këtë pjesë të parë të emisionit, kështu që nxitoni për të kapur linjën edhe për të bërë pjesë për të dhënë mendimin tuaj në lidhje me temën, e rrezikojnë hapjen e negociatave me BE-n, protestat dhe akuzat e PD-s për qeverinë. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi jam për temën për demonstrata, për protesta nuk vjen nga keqe. Po ata qenë përçore që eta se demokracia ka punë ka. Kurse, unë jam socialist. Po. Si ka mundësi Partia Socialiste ka kuadra sa dush. Për fatmirë gjatën nuk kam asë një vëretje, si person. Dhe aga gjenë droga, am në gjatë. Po, të dëgjoj shumë mirë. As nga gjenë droga, po gjema një njeri, që opozita një atë pun ka, s'ka pun tjetër, për halët veta, për halët tjera, për popli, s'ka gja, për halët veta. Gjaj një njeri, futën në veting, po që futën politika në veting, asë i gjatë shkala përsmuarit. Të përmend pasania, andaj pasania këtëna. Futën në veting, një ministër që të vetë, futën në veting, e qenë atë komisionin në gjikata atje, nuk a gati komisioni. Fillim pastrimi, qishtë fillim, batë vetingën politik, ma vena, çdo gjashën për shmajt, e keqë ashtë vetingën politik. A ba për politikë për dana, pa në për veti, edhe ka. Ka që kisha, falemlar. Faleminderit që u bërë pjesë e këtij emisionit, ndëruar televizionistët ishin këto telefonatat për këtë pjesë të parë të emisionit Shtypi i ditës dhe ju, do të shkëputemi vetëm për një hapësirë të shkurtër publicitare, por mos u largoni pasi rikthehemi sërish pas pak së bashku. Jemi sërish së bashku, shikues të nderuar, në transmetim të drejtë për drejtë në ekranin e Report Televizion pas kësaj hapësire të shkurtër publicitare në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Jemi duke diskutuar për temën a rrezikon hapjen e negociatave, akuzat dhe protestat e Partisë Demokratike ndaj qeverisë. Mirpresim mendimet tuaja, ashtu siç kemi bërë edhe gjatë pjesës së parë, duke ju lutur që të respektoni etikën televizive, por gjithashtu edhe minutazhin kohor, pra më shumë se 2-3 minuta, të mos e kalojmë në mënyrë që të kemi sa më shumë telefonues dhe të japim mundësi sa më shumë personave që të bëhen pjesë për të diskutuar mendimet e tyre. Sigurisht jeni të lirë të flisni për cilën parti politike të doni, të komentoni çfarë të doni, mjafton që të jeni të përmbajtur në etikë dhe të mos fyeni persona të tjerë. Mirpresim telefonatën e parë për këtë pjesë të dytë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Vetëm të lutem uli pak zërin e televizorit sepse ka interferencë. Përshëndetje. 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 Në gjohë ka telefonush për para. Si të mas disa zoja, zojusha. Zoja do t'jenë ka 9 vjeqe. Po shdoj ma sistemin e vjetë komunistë. Se liberisja Lugin Basha. Po shdoj me vjetër. Ka 5 vjetë që kena një këtë kryeministër. Opozita me drejtën e vetë ka drejtë mërzitni me gjithë pretekst për çdo veprim gabim që ban ministrat, kryeministri, qeveria. Po. Opozita është në drejtën e saj. Por, për me hinë në me këtë qeveri, nuk është opozita që nuk e një gjanë kush opozitën për të në gjanat vogla. Tu bëhat fjallë për gjana malore, më shohën. Tu parlamenti shqiptar ka kënë 5% ka kënë të kriminele a drogazi, që kanë kënë në parlament një aty që halat disa i ka pre. Me kryetar bashkijesh, me qeveritar, unë habitëm e ka fajnë opozita, se këtë popull ashtë tuk dalë të shkun zero, e ka fajnë opozita. Qënë ta njerë që i flasin kështu marë. A këta njerë të mendimin tëmë, o e t'jilën me krimin, o e t'jilën me drogën, edhe i prishe Terezia, se s'ka rrug tjetër, këta, normal që janë edhe komunista, që janë me atë ide në vjetër, këta hajnë edhe barë edhe nuk interesant në ekonomia, nuk interesant populli. Për mendimin tëmë i bajthiri popullit që
Me dalë protest, edhe mas me ikë ditë natë me me aty morë zëtë dhe sot napin të rejtje e dirama se këtu një ditë qeverisje me këtë postet, një ditë të post kanë me shku këj popull. Një ditë qeverisje, një orë me zgjatë makë. Kjo është lakorisë, kjo ka dalë lakorisë qysh, kjo ka dalë lakorisë edhe flitet për familje. Si familje ka kjo? Kuj thëj familje kjo? Si në familje ka kjo? E diskutojnë djalli se liberistët, ka vila, ka 8.000 euro. O, që me marë vilën që ka bon, ka të galu 3.000 euro. O, që janë të njerës, tu diskutohet 5 vjetë rena. Tu vetëm shpivje. Kërë minister ma mastrus, a kuptan këtë popull që ja i vetëm rren. Me gjithë përfaqësues se vetëm rren, vetëm vjallin hen për i gujë. Mirë, e qartë, zotrit, falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që ndave mendimin tënd me ne. Mirëpresim të tjera telefonata në studio në lidhje me temën e ditës. Personalisht do ju luteja që të mos merreni me mendimet e njëri tjetrit, secili ka mendimin e vet, mënyrën se si ai e percepton, mënyrën se si ai e ka gjendjen ekonomike apo se si e ka të ndërtuar jetën, kështu që mjafton të ndalemi tek tema apo tek fenomenet ndryshme, s'kemi as pak pse merremi me mendimet e njëri tjetrit. Mirëpresim të tjera telefonata, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, zotri. Mendimi juaj për temën, cili është? Po citoj një thënie të poetit amerikan Walt Whitman. Po. Për bindjen bes dhe besnikri. Me sa duket ka probleme me linjen, me njoftojmë nga regjia, pra është larguar telefonuesi, gjithashtu i themi që jemi deri në orën rreth orës 8:30, kështu që mund ta provoj që të marr sërish në numrin që telefonoj tani për të ndarë mendime dhe për të përfunduar këtë që tha. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Cili është mendimi juaj për temën? Mendimi im është që jo vetëm nuk është bëndoj penges të madhe, bëhem përpjeket më dhaja opozita për të penguar, e kupton që po i mtidet litari me proceset që ndryshojnë sistemi gjyqësor dhe duke patu frikë një sistemi gjyqësor të reformuar, kuptohet që dhe pse sulmohet pikërisht Ministri Branshi i ka shkelur në kallë shumë grupeve kriminale. Kjo tregon që grupeve kriminale si duket që nga ndërlidhur me unë nuk mund të akuzoj sepse s'kam fakte, po normalisht përderisa se sulmohet një Ministri Branshi i cili në mënyrë po them shumë evidente po sulmon këto grupeve kriminale dhe sulmohet nga politika, kuptohet që politika që ka lidhur me krimin. Unë them që këto tashi edhe opinioni lidhur kam fjalën për Europën, nuk është se ndikojnë shumë sepse ato kanë agjencitë e tyre këtu ku ambasadat e tyre ku marrin të dhëna. Kanë mundësi pra t'i verifikojnë akuzat. Po, mund t'i verifikojnë. Unë një diçka të vogël të thoshe nëse më lejon. Sigurisht. Të ejnë në darkë. Po? Nëse ke parasysh që janë arrestuar atë bime mbjemi merë ka këtu tek larg nga komune Parisit. Unë kam koinciduar aty për momentin ishte tek rrugët që ku është Big Marketi dhe aty ndodhi. Unë isha në trotuarin përballë. Në moment që dëgjova të bërtitur edhe një gruaje dhe dy djem ndjekin me vrap, një që futi dorën në çantë dhe duke ndodhi pistoletat. Por nuk duhet të them për këtë problem sepse më bëri shumë përshtypje që patrulla e policisë ka ardhur pa kaluar 35-40 sekonda. Ndërsa makina e dytë dhe furgoni shqiponjës mund të ketë ardhur tek 1 minutë e gjysmë. Vetë ka qenë skeptik duke menduar që janë këto numra të 12 e një tjetër, po kur e pash vetë vërtet mund të jetë koincidencë që mund të ketë aty vërdallë, po kur e të treja ke qenë duke bërë patrullime të rutinë. Domethënë që u them bravo. Sepse dhe vetë kam qenë skeptik duke menduar që po t'i marrësh telefon, më herë do të vinë këta pas 10 ore, 10 minuta, 5 minuta. Pra, është një rast që ka bërë përshtypje për shpejtësinë dhe gatishmërinë e policisë. Ka bërë shumë përshtypje, domethënë, po them vetë se kam qenë skeptik duke parë një numër haqë do marrësh edhe
Kështu që në më një përshëndes ato. E qartë, në fakt shpresojmë që shembuj të tillë përsëriten të ketë sa më pak vjerë, por në atë rast që ka të ketë sa më... Nuk do ta përgjigjsoj, sepse them për rastin që pash vetë. E qartë. Falenderoj zotëri që bëre pjesë. Po, unë ju falenderoj. Ditë mbarë të urojmë, mirëpresim të tjera telefonata në studio drejt së numrit të afishuar në ekran, pa humbur kohë. Një tjetër telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi për temën është që Edi Rama po punon shumë mirë. Po punon shumë mirë? Me qeverin, shumë mirë po punon. Jo, nga që nuk e dëgjova, prandaj, po? Edhe bashkë me bashkinë, për Tiranën, edhe çdo qytet të Shqipërisë ka punu shumë mirë. Edhe do futa në VE, patjetër në rezultat që po i qeveria. Po. Po, a mendon se rrezikojnë hapjen e negociatave, akuzat që bën Partia Demokratike, fakti që shkon shpesh tek ndërkombëtarët dhe u thotë që shiko se kjo është qeveri krimi, kjo është, kupton? Partia Demokratike po në sjellë qetësime të mëdha, po megjithatë BE-ja do bëjë diçka për Shqipërinë, e për shqiptarët. Mirë. E qartë zotëri, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Rrosh, faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim. Mirëpresim të tjera telefonata në studio, shikues të nderuar, numrin tashmë e keni të afishuar poshtë ekraneve tuaj, apo gjithashtu edhe tema është në ekran gjatë gjithë kohës që ne komunikojmë së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt. Një tjetër telefonues vjen në këtë momente. Përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, zotëri, cili është mendimi juaj për temën? Mendimi im për sa i takon temës së ditës. Po. Me këtë qeveri dhe me këtë kryeministër ne mund të arrijmë kurrën e kurrës futna në Europë, për cilën ne jena në Europë dhe Europa nuk na dën, nuk na pranon, dhe as i shteti i Ballkanit nuk mund të na pranojë neve me këtë kushte që kena në qeverinë tonë. Dhe për këtë i bëj thirrje opozitës, jo vetëm protesta, po me çdo kusht një orë e më parë duhet rrezu dhe duhet zhdukur këta kriminera nga qeveria dhe parlamenti jonë shqiptar. Po. Sepse është një kryeministër që po e urren Europa dhe gjithë vendet e Ballkanit dhe gjithë bota. Mirë. E qartë, nëse nuk e di çka për të shtuar, unë të falenderoj që u bëre pjesë. Ju falenderoj juve, s'kam gjë tjetër. Ditë mbar, faleminderit. Kjo ishte pra mendimi i një tjetër telefonuesi shikues të nderuar në këtë transmetim të drejt për drejt. Mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë të shtunën e ardhshme, më saktësisht dje një javë kur të organizohet edhe protesta e opozitës. Megjithëse ende nuk është përcaktuar vendi, por ne kishim zotin Kadillin brenda në studio që tha do të jetë kryeqyteti, pra siç duket është një përgjigje diplomatike për të thënë se ende nuk ka një vend caktuar se ku do të mbahet protesta e Partisë Demokratike dhe partive të tjera aleate opozitare. Një tjetër telefonat tani, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Desha do të flisja pak për atë parafolsin që foli pak para. Po atje ka qenë drejtë sytë aty që thot ka punuar Edi Rama, ka bërë Edi Rama. Mos merremi me gjërat vogla dhe me mendime që s'kan rëndësi. Ai ka mendimin e vet, ti ke mendimin tënd. Çfarë si ka kjo? Tani sa për temën, po. Se po bëhet fjalë, shqiptarët janë të kuptu vetë që po ikin vetë dhe po alon Edi Ramën në Shqipëni. Po bërsatisë Shqipëria nga Renia, kupton? Po. Që po shohim në situatën në ka. Sa dhe për procesin, protesta është duhet bën pak më para, po vënojnë vetë ta. Po. Po lejojnë Edi Ramën që të bëjnë çfarë dojnë në Shqipëri. Qa thosh, s'ke qa thosh për Edi Ramën. Edi Rama ka marrë fund, po s'po bëjnë zak të tonës. Edi Rama s'ka marrë fund, ideja është që pasojat i kemi ne, nëse ka diçka të keqen qeverisin e tij, pasojat i ka populli. Edi Rama ta po turrë se kush po bën lek më shumë, kush vjedh më shumë. Ka në zgjidhje për shqiptarët, a kupton? Mirë. E qartë. Gjithë, po. Po shohin, po. Shqiptarët fukarej. Kurse sigurisht bashkëtisë fshatrat do bashkëtisën dhe qytetet, nuk bëhet fjalë kjo punë. Kanë nisë rrugën e botës shqiptar. Mirë. E qartë, zotëri. Përshëndes. Faleminderit, përshëndes edhe unë ty që ndave mendimin me ne dhe që solle në vëmendje opinionin, mendimin
arsyetimin, nëse mund ta quajmë kështu në lidhje me temën e ditës së sotme, po ndërkohë vjoj të lutem edhe vjoj të kërkoj mirë kuptimin tuaj që të mos merremi me mendimet e njëri tjetrit. Secili ka mendimin e tij, unë kam mendimin tim, ai ka mendimin e vet, nuk kemi as pak pse të ndërhyjmë tek mendimet e njëri tjetrit. Japim mendimet personale, arsyetimit për temën dhe kaq mbaron e gjithë historia. Mirpresim një telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Të përshëndes zotërit, tema, mendimi, po. Sigurisht që edhe ne si popull jetojmë me situatat që ekzistojnë në vendin tonë. Me siguri që protestat duhet të zhvillohen dhe duhet të jenë më të shpeshta. Po. Sepse pse do të jenë më të shpeshta? Sepse taksat çdo ditë rriten dhe shtohen, kurse pensionet ulen. Po. Zotri, po. Unë shtëpinë e kam blerë me lek. Si do të paguaj taks? Me taksën për ujin, për dritat. Po edhe për shtëpinë do paguajmë taks që do thotë. Shtëpia ime tash është hotel. Do të paguaj lekën do shkoj të flet në hotel, unë njësoj. Prandaj do të protestoj populli do të dalë atje në shesh. Tani më fal që këta komunistat që çasin këtu. Zotrin, fal që kanë marrë shtëpinë pa lekë. Që në 90-ën kohë në Fotostanos, ka marrë dyqanët pa lekë. Më falë që po ndërpres, po uji dhe dritat nuk quhen taksa. Zotri, më falë. Po. Më falë, Zotri. Më falë të fred mendimin tim, më lejo të shprej mendimin tim, sepse nuk po të ndalon njëri sa të duash. Dhe nuk ma ke hapur telefonin. Po. Kjo është marrimi të drejtës fjalës njeriu në Shqipëri. Po tani që e more fjalën tani që e more vazhdo fol tani. Po. Jo me janë komunistat, ata që ka terrorizuar popullin. Se nuk flasin ata para 90-s, që Shqipëria ishte burg, i rësuar me tëlla me gjemba, këta janë shërbëtorët e Enver Hoxhës. Zotri, me unë janë të ekzekutor politik, që nuk ka fituar asë një nga demokracia. Zotri ka fituar me djens, me sakrifica, ja ka bavur me shërbëtorët e Enver Hoxhës, që sot i kanë pushtet. Sot, a i Fatmir Gjapa ka shkua vjerëshë për Enver Hoxhën, edhe sot e pikapën për balë shtëpisë e Enver Hoxhës. Unë jam deshur disa herë atje me Fatmir Gjapën. Kupton, përndaj, me lejoni ju lutem të shprehemi se ne të përndetur politik, letët me vlerë nuk përna japin. Nuk po i jetë ligji 7501. Po si më të vedë në Evropë neve, me tosat e mija, ti kemi në zmeqarë tanë, si do vedë në Evropë ne? Si do vedë në Evropë sop, me një kriminalitet të jetë zakorshëm, ku vëjtë djetë për ditë nga policia. është ligji shtetë ligjore shty, se së në burgat e policët, që e vrarë në djanin për një vartë, turp, maskarejnë. Ky shtet ligjor nuk ekziston në Shqipëri. Në Shqipëri ekziston diktatura e Enver Hoxhës, diktatura vrastare, diktatura pa punësisë, diktatura e varfërisë, diktatura e deintegrimit, po largohet truri më zotri. Se e fali një nga tekstër se një mjek i talentuar në Shqipëri. Fali për Shqipërinë, këto që ta zhunë sot. Shumë faleminderit që më dëgjove. Faleminderit zotri që u bërë pjesë e këtij emisioni. Jo, pa qëllim nuk të ndërhyra në momentin kur the nuk më ke hapur telefonin. Absolutisht nuk ka asnjë gjë të vërtetë në lidhje me këtë deklaratë, pasi siç e dini e para një herë nuk kam tagrin që të hapas të mbyll asnjëriu telefonin, pasi siç e shikoni, e kemi thënë edhe me kolegun Kapxhiu që ne nuk kemi asgjë në studio, e para. E dyta, numrat janë të gjithë të ndryshëm, pra që ne nuk e dim se kush është një numër dhe kush është numri tjetër, pra kush është numër komunisti dhe numër demokrati nëse do ecim sipas logjikës tuaj, dhe e treta nuk ka asnjë lloj arsye sepse unë të ndërpres komunikimin. Për çfarëdo lloj gjëje mund të flisni, besoj paktën kur jam unë në këtë emision e keni kuptuar që jeni të lirë të flisni për çfarëdo lloj gjëje, mjaft të gjytruajmë etikën e komunikimit. Gjithsesi, ky është mendimi juaj, ju falenderojmë që bëni pjesë edhe gjithashtu, ju falenderojmë që na kritikoni sepse na lavdrojnë shpesh, por rëndësishme është ndonjëherë edhe të na kritikojnë. Mi presim një telefonat në studio, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Të përshëndes zotëri, mendimi juaj për temën. Për sa përket temës, jam i bindur që kjo do ndikoj në hapjen e negociatave. Pra do ndikoj në vendimin e vendeve të Bashkimit Evropian, po. Po, nuk diskutohet. Tashi, për sa përket po flas për atë zemrën që kishim në kohën e viteve 90 që u përmbys një diktaturë dhe erdhi një, nuk e di
se çfarë regjimi erdhi, por që kjo po duket sheshit. Dhe ajo ëndër që kishin shqiptarët dhe ata që ishin protagonist, u vra dhe po shterohet shpresa që kishim në atë kohë. Kështu që nëse ka disa mendje që janë pa syje, pa vesh, edhe pa mendje, po e deklarojnë sot se opozita ka të drejtë të protestojë. Të protestojë po me çfarë qëllimi? Ku është? Të bëjmë mirë apo të bëjmë keq? Po. Çdo njeri duhet të klasi vetes, mendjes së tij, që për një veprim që bën, a është i drejtë apo i pa drejtë. Kështu që unë jam para një dileme. Ka disa deklarata nga drejtuesit e opozitës. Po të ngri buzëqeshje në buzë. Po. Këta kuptojmë. Ka dhe një deklarat tjetër nga ky që është sot në drejtimin e shtetit qytetar, që unë me çdo kusht, me çdo kosto politike, do të bëj drejtësinë. Do të akpej buzëqeshjen. Tash kjo dilema, këtë të marim këtë apo të dytën. Dhe po të tregoj edhe një diçka tjetër për të ardhur në vëmendje. Shikoni ngjarjen e 15 prillit të Gëdecit. Kryetari i opozitës shkon direkt te kryeministri asaj kohe dhe i rrep statuat. Dhe i kishte të gjitha të drejtat legjitime që ta pengonte, por jo, ai nuk e pengoi. Ai e mori për qafe Sali Berishën. Dhe këto i disa gjëra që më detyrojnë që kjo nuk është opozit, po këtu është katardisur që ajo parti që ishte e shpresës që e vota dhe e pranuam ne si shqiptar, sot është këthyer në një band mafiozësh dhe qa nuk po i bëjen shqiptarve, dhe kombit, jo vetëm neve shqiptarve bëna kufirit, po kombit. E qartë, shkurtimisht, po? Të lutem. Për të mbyllur, po? Për të mbyllur, a i që ka trut, jo sy e vesh, po që ka trut në vendin e duhur, duhet të shikoj në vëmendje, edhe të japi ati që meriton kjo band, që shikoj kusht ka të ndisur, vetëm merë loj trafikante që e hajdutësh, edhe i ndjerë aty, se i që kanë të vërteta. Unë i bëj thirrje për gojës që edhe aji, Bobolja i Vlorës, edhe aji gazetari, ato të arrestohen, edhe të përgjigjen, se po bëjnë një dëm, jo për Edi Ramën, apo për partinë, apo për qeverin, po i bëjnë një dëm të madh popullit. Që në këto momente duhet ishin në tjetër vend, të bashkoheshin se kjo është për popullin, nuk është. Kjo është e ndëraj në mbjetës. E qartë, zotëri, të falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni dhe që ndave mendimin tënd me ne në lidhje me atë se çfarë po diskutojmë për ditën e sotme. Jemi në minutat e fundit të emisionit, kështu që mirëpresim të tjera telefonata në studio. E themi këtë herë pas here në mënyrë që t'jeni sa më shumë ty që telefononi dhe të keni sa më shumë mundësi për të përgjigjur me pyetjet dhe me përgjigjet tuaja pyetjes së shtruar nga ne për ditën e sotme. Përshëndetje, mirë se erdhë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po? Ne jena një popull fukaraj. Po? Edhe, në pranojnë, Bashkimi Evropian, në pranojnë. Sepse jena fukaraj qaj shteti, kësa shtet. Po? Që s'ke, ka hek gjën më të shtu elementare, ka hek nimin ekonomike. S'bajt la, ne jena të marum. Po? Aty mund të flasin me parti. Por si realiteti është, jena marum, gjithë populli shqiptar, ata janë me droge, nuk duhen me ditë. Kurse kur vjen koha e votave, vini nuk në lanë, po me udhon edhe po mu fut në burga, disa mund bojnë atë. Ne jena maruar, këtë.
Edhe kështu si atë mund të folin si mas qefit atë. Po, e qartë, e qartë. Kë shikoni më shumë fajtori ju zonë, qeverin apo opozitin me mënyrën se si po sillet deri tani? Po qeverin, po kush është jo? Ata një ministër i renit u hek për drog. Po. Ministri tjetër është si më fresh. Pse është Partia Demokratike kërkon folën në emër të popullit. Folën në emër sa i s'ka interes. Por kjo realiteti, nuk e shohin se populli shqiptar nuk pret tjerë se ashtu, ata janë të liftu për partia të, ata e dira ma shajnë ata me shokët e vetë. Ne jena të vdek nga ujja, zotëri. Po? Se nuk kena, nimën ekonomike ka qenë ma elementarja, tash nimën ekonomike na kanë hek. Sa të pojnë, tjerë si të ashtu, a i kur vjen vota, se s'po vjen vota si herë. Se atëherë për ashtu, po kur është edhe i veta shumë. Mirë, e qartë. Faleminderit zonjë, mirë dëgjofshim dhe faleminderit që bërë pjesë e këtij emisioni. Duhet jemi diku të rreth edhe 2 telefonatat e fundit, gjithsesi do e shohim nëse do të kemi kohë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Zonjë, mendimi juaj për temën? Mendimi im për temën është ky. Po. Mirë është që kisha dëshirë shumë të bëhat diçka, po nuk ka dorën time. Po? Kishim një shkërsim si që ka qenë kullat binjake para sa vitësh, tim ledha ato parlamentarët, me opozitën, me Partinë Demokratike, me lësim me gjitha, edhe tim ledha aty edhe të ishte një bombardim i mundshëm, edhe tim gjitha që njëre për gjithmonë nga faqeve. Sepse ki popull i shkret, po shirë të kem të adhije zotëri, si ka mundësi zotëri gazetar. To njërë s'po kuptojnë fare. Nuk e di. Ato zvejen aty vesh për karriken, me mush pas me parë, as për i gjë tjetër. Këto të gjithë derat ka një styrë. Edhe si Sali Berisha, si Edi Rama, si Monika Kryemadhe, gjithë janë po të mloj. Edhe kisha edhe diçka. Po? Sikur ti ishi që gazetarët në vendin e atyre pushtetarët do ta bëshit diçka. Se drita kryesore që na snidhin ne popullin shqiptarin i veç ju dhe vetëm ju. E qartë, ky është në fakt një përgjegjësi mjaft e madhe, unë të falenderoj që e ke këtë mendim, janë pak që kanë këtë mendim, po kështu duhet të jetë. E falenderojmë zonjën që ishte pjesë e emisionit, do t'jemi tek telefonata e fundit shkurtimisht. Mirëmëngjes, përshëndetje, jam Besi, faleminderit që erdhe në emision. Mirëmëngjes, Besi. Po, atëherë? Misioni politik i PD-s është që të mos hymë në Europë, dihet ajo. Po. Pa ndikon, përderisa ata bëjnë dhe dihet lobimi ruse çfarë bën. Po është fatkeqësi më burideot për këta që vënë në protestë. Po e di çfarë do të thotë të vesh në protestë? Që të vi babali e mërë të na udheqi babali e mërë buri dhe rotë. Të vi babali e na pasaj të na udheqi babali e të bësh opozit me babali e o bezi se e njojnë, po është shmënduri mërë. është shmënduri, prandaj këta janë të humbur dhe sepse populli si to që të vi i ka sytë në balë edhe shikojnë. është një paraforsa në verior, nga që thotë komunist, 28 vjetë morë buri dhe të komunizmi ka vdekur dhe nuk din mëre, po ta din. Komunisti është vetëm Berisha. Edhe unë që respektoj edhe ja lë gjithë kohën në dispozicion për të shprehur mendimin e tij dhe sërish më quajnë komunist. Po. Pra, komunizmi iku më as nuk kthehet më të doje, sigur të vi nuk arrit do më komunizmi. Është një sistem që ka dështuar dhe nuk e do më njeri. A i të thotë, komunisti punit Berisha të vanë tjera. Shiko, Besi, fletë Nur Basha për Shqipërinë, e shqiti, e vodi, e vrau, i ka të gjitha të këqia. Ku ka moral? Po të ketë 1% moral, nuk duhet të flasim më, Besi. Sepse këta e shikojnë, kush ka 2 gram mënd dhe shikojnë dhe bën këta duke folur, duke gënjur të bëjnë që ti kundështosh.
E qartë, zotri, unë të falenderoj që bëre pjesë e këtij emisioni, ndjes ndoshta që të koj të flasësh më pak se tjerët, por nga që jemi në limitet e emisionit. Ju falenderoj të gjithëve që bëhet pjesë e këtij programi në fakt për ditën e sotme e kësaj hapësire. Kemi qenë që nga ora 7 së bashku, pas pak titujt e gazetave. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim.